Përshëndetje miq, ritakohemi së bashku për të dytën herë në programin më të ri në RTSH1, Si në familje. Edhe sot, gazetarët tan kanë zbritur në terren për të mbledhur dhe seleksionuar të gjitha ato lehtësira që na ndihmojnë për ta bërë pikërisht më të lehtë jetën e familjeve tona. Por, përpara se t'ju zbuloj se cilin prej shërbimeve që ata kanë sjell për këtë takim të dytë, do t'ju zbuloj cili është produkti mbi të cilin ne do të flasim për gjatë gjithë këtij takimi të sotëm. Do të flasim në fakt për atë që quhet edhe giganti i dimrit, spinaqi, me gjethet e tij të plota, të gjelbërta, mishtore. Sigurisht kur themi spinaqi, imazhi i parë që na vjen në mendje është ai i Popeit, edhe e gjithë ajo gënjeshtër e vogël, nëse mund ta quajmë kështu, mbi cilën kemi bazuar receta e receta të tëra me idenë që spinaqi ka një përmbajtje të jashtëzakonshme të hekurit. Ky është një mit që tashmë ka rënë, megjithatë shumë të tjera, shumë informacione interesante do t'i ndjekim në këtë klip prezantues të historikut të këtij të kësaj perimeje. Ja ku jemi rikthyer në studio, kemi përveshur mëngët, domethënë un për të parë puna, duke përveshur mëngët. Dhe urojmë mirëseardhjen shefes së kuzhinës për sot, Brunilda Meshau. Mirëdita, mirë se erdhe. Mirëdita, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën, edhe ju uroj sukses në emisionin e ri. Shumë faleminderit. Është kënaqësia jona të kemi sot. Gjithashtu edhe për mua. Kemi shpalosur të gjithë përbërësit që do të na duhen për të realizuar dy receta që ti do të na sugjerosh për sot me spinaq. Po. Cilat janë ato? Atëherë, kemi menduar për spinaqin, sot të realizojmë një past me spinaq. Kemi zjedhur spageti, salmon, kemi lajmë, kemi hudhër, vaj ulliri edhe pak pana që do na duhet për këtë recet. Po. Fillimisht kemi vendosur tenxherën me ujë për të zjerë, kemi bërë gati. Paraprakisht, për të mos na marrë shumë kohë, po. Në këtë moment do t'i hedhim kripën. Ja hedhim. Jam gati. I hedhim kripën, po. E shohim që ndërkohë uji ka mbritur pikën e vlimit edhe është gati. Ti sugjeron gjithmonë që kripa të hidhet në këtë moment? Në këtë moment, po. Bukur. Se unë për shembull her pas here ja hedh edhe që në fillim, po nuk është duket është më mirë. Nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të madh, po. Si e mat ti kur do të bësh spageti? Atëherë. Duke qenë se kemi filluar tashmë të ham racione shumë të vogla. Dikur kaq ishin për një person. Sot do ta ndajmë në dy. Bukur. Pra, kështu mendoj. Gjysmën e asaj. Po, gjysmën e kësaj. Sasi. Por ne do t'i gatuajmë të dyja racionet për sot. Kështu që është momenti për t'i hedhur në tenxhere. Do t'na duhet Duhet të kemi parasysh gjithmonë kur zjejmë makarona, do ta lëmë tenxherën hapur. Bukur. Jo me kapak, sepse duke vluar krijon një si shkum aty sipër dhe na derdhet. Kështu që është më mirë ti zihej me kapak të hapur. Tani e përdorti atë trukun që për t'i futur të gjitha makaronat brenda të ndihmohesh me pirun, jo me pirun s'ka nevojë fare, ja, këto do bien tani. Bukur. Atëherë fillojmë. Kemi larë edhe spinaqin paraprakisht, po, gjithmonë për efekt kohe. Na duhet, haruam të përmendim pak më përpara, na duhet ujë shumë i ftohtë ose akull. Në këtë moment do të hedhim pak ujë këtu. Akulli për çfarë na duhet? Ja, do të hedhim spinaqin. Aha. Duke zier makaronat, do të marrim nga spinaqi disa prej gjetheve për të realizuar salcën. Si mund të të ndihmoj? Duhet i heqim bishtat. Po, duhet i heqim bishtat. I vendosim diku. Dhe do t'i hedhim për të mos vënë tenxhere tjetër në sop, për të zier spinaqin. Atëherë do t'i hedhim tek makaronat dhe do t'i marrim pastaj me një kules. Bukur. Siç përmendëm edhe pak më përpara, do na duhet tasi me ujë të ftohtë ose edhe me akull, akoma më mirë. Do të kalojmë direkt nga kulesa që kemi marrë spinaqin, gjethet e spinaqit, do t'i kalojmë në ujin me akull që kemi vendosur, kemi bërë gati më përpara. Kjo bëhet për efekt sepse duam të ruajmë edhe vlerat e spinaqit, edhe ngjyrën. A, për të ruajtur këtë të gjelbër. Për të ruajtur ngjyrën e gjelbër. Mund t'i vendos? Do t'i vendosim direkt këto. Aty. Po, te makaronat. Edhe do t'i marrim me një kapse ose me një kules. Bukur. Mi jep mua ato bishtat. Po. Kaq janë mjaftueshëm për dy racione që na nevojiten neve. Ti bën gjithçka me sy, Brunilda? Me sy. Tani jam mësuar me sy. Okej, e vendosim të këtu.
nuk duhet i zjejmë shumë. Pak minuta? Pak minuta, një minut, maksimumi 2, por unë mendoj që vetëm sa të na vyshken, sepse duam ta ruajmë thamë edhe ngjyrën edhe vlerën, se forma do të prishet. Patjetër. Sepse do të realizojmë një krem për të realizuar salcën e pastës. Do të flasim në fakt për vlerat ushqyese të spinaqit vetëm pas pak, sepse vërtet nuk ka të lloj përmbajtje të hekurit. Po që mendonim ne dikur. Mendonim dikur, megjithatë është shumë i mirë për shembull për nënat shtatzëna, është shumë i mirë për shëndetin e syve. Ka ende shumë vlera të tjera ushqyese që e bëjnë atë, siç thash pak më përpara, gigantin e dimrit. Po. Atëherë, në këtë moment do t'i marrim dhe do t'i vendosim në ujin me akull. Po ta vëmë re, këtu ngjyra bëhet akoma më e theksuar. Wow. Direkt kur kalon në ujin me akull. Ose dhe ujë të ftohtë, nuk është problem, po duke dashur që ta ruajmë tamam atë ngjyrën e spinaqit, atëherë e fusim në ujin me akull. Ndërkohë, përzijmë edhe pak makaronat. I lëmë të na zjejnë. Sigurisht që duhet bëjmë kujdes për minutazhin që na nevojitet. Si e bën ti për të kontrolluar minutazhin? E ruan gjithmonë apo e kontrollon her pas here me sy? Por nëse do ta kontrollosh kohën, sigurisht që bazohesh tek ambalazhi i çdo paste. Ndërkohë mund të ecim me më duhet frullatori, ta japun. Po. Edhe kalojmë direkt spinaqin për ta bërë kremin që na duhet për të ja, bërë pastën, po. E hedhim këtu. Na duhet ndërkohë pak vaj ulliri që e kemi mbi tavolinë. Kjo është gati për përdorim. Këtë mund ta heqim. Nuk do të na duhet më. Jo, nuk na duhet më. Do të shtojmë pak krip tek spinaqi. Pak piper të zi. Piperin e zi ta sjellon. Po. Tani un po ja hedh të gjithë sasinë e kripës këtu. Dhe duhet bëjmë kujdes tek tigani. Ti vazhdo sikur të ishe në atë kuzhinën tënde. Do shtojmë vaj në ullirit. Pak piper. Me sy. Me sy. Okej, okay, është mjaftushëm. Dhe fillojmë bëjmë kremin. Mund ta përgatisim në blender, si në rastin ton, ose me frullatorin e dorës. Që është kë. Ndërkohë Blerina të lutem një tigan. Si të duke? Unë jam një fan të makaronave. Një tigan të bollshëm. Ai është shumë i madh, po mund të marrim një tjetër më të vogël. Po, atë. Shumë mirë kemi për duracion e pastë që jemi duke bërë. Ja, tek është. Dhe duhet ta vëmë. Ndezim këtë këtu. Po, është kjo. Duhet të jetë një zjarri fort? Maksimale, po. Okej. Dhe si që vumë re më përpara, kemi hedhur vaj në ulliri tek spinaqi, tani do të bëjmë kujdes tek vaj që do të hedhim në tigan, do të bëjmë në këtë mënyrë. Vetëm sa ta lyem tiganin dhe do hedhim direkt... Ke besim të una, po? Jo. Sigurisht që ka. Sigurisht që kam, po malërë se bëj vetë më mirë. Vazhdo, vishë ka. Dhe vetja kam më shumë, pak. Dhe ti. Dhe unë të ty kam më shumë. Do të hedhim pak. Sa të na nxehet pak tigani dhe vaj, dhe do të coptojmë këtë, ne kemi zgjedhur në këtë rast salmon të tymosur, dhe nuk ka nevoj të gatuhet bukur. Fare po thuaj se, mund të konsumosh edhe kështu, por ne për t'i dhënë shije salcës pastës, do t'a kalojmë pak në tigan. Kështu që do t'a coptojmë. Dhe nuk ka nevoj asë për thikë, sepse është ta që... Fare, është shumë i but, mund të konsumohet kështu si që është. Ndërkohë edhe makaronat janë gati, po thuajse.
procedurën tjetër do ta shikojmë në Tiganë. Dhe zierja e pastës do të bëhet gjatë përzierjes me salcën. E gjithë salca do të vinë në formë kremoze. Po, po. Në vend të salmonit mund të përdorim të tjerë përbërës? Sigurisht mund të përdorim, unë për shembull në shtëpi e bëj edhe me pancet. Okay. Sepse më pëlqen edhe ajo shija e pancetës, po. Mundësisht ta thekris mirë aty në Tiganë. Kështu që mund ta bësh me çfarë të duash. Nuk është problem. Gati? Po. E hedhim në Tiganë. Hudra do të duhet? Marim, po, do të hedhim një thelpi hudër të shtypur, sa për të marrë aromë. Po, është mjaftushëm kjo. Ke, e përdora të metodën, po. E shtypjes e hudrës, jo, nuk është tika e durë, po s'ka gjë. S'ka problem. Sa për këta na nevojitet. Që të lëshoj të gjitha të aromën. Edhe mund t'a heqim pastaj. Nuk është nevoja ta lëmë të zjerë. E s'postojmë direkt. Po. I heqim edhe këto, se nuk na nevojiten më. Njep mua. Po. Fillojnë të ndjehen aromat e para të salmonit dhe... Të hudrës. Hudrës, që është një kombinim shumë i mirë. Edhe pasta është gati. Tham, nuk do t'a lëm të gatuhet mirë salmoni, por direkt do t'i hedhim sa të nxehet mirë, do t'i hedhim spinaqin. Çfarë ngjyre, Brunilda? Prandaj bëhet ajo kalimi i spinaqit nga të nxehtë në të ftohtë që të ruaj ngjyrën. Unë kur pash recetën dhe përbërësit që na kishe dërguar, në fakt mbeta pak e habitur kur lexova akull, kuba të vegjël akulli. Edhe thash të shohim se do të përdorim më të nxehtë, po e kalojmë këtu. Ja ulëm temperaturën pastës? Ja kemi, tani duhet ta fikim fare. Okay. Ishte kjo këtu? Po. Okej. Okay. Ta kaloj më mirë këtu sepse e ka ruajtur nxehtësinë. Po. Vetëm ta provojmë pak atë... me sobën. Atë fijen e spagetit si që bëjnë... Po, mund të aprovash. Se metodat janë nga më të ndryshme. Unë e shoh me sy. Po. Shtë e metoda që duhet të provosh të plakat e kuzhinës. Nëse në gjithë? Në restorant. Nëse në shpiku do të përplasë. Këti. Për mua është e duhura, sepse më pëlqen edhe pak... Jo plotësisht e zjerë. Po, pjesën tjetër du t'a bëj në Tiganë. Atëherë këtu kemi pana, si që shpjeguam edhe në fillim. Do të shtojmë pak në Tiganë. Mjafton një lugë. Një lugë. Dhe do të marri një ngjyrë pak a shumë si në bizele, sepse e zbe kjo ngjyrën e spinaqit. Ndërkohë, salmonin është fshehur aty në përto dhe do t'jesh një surpriz kur t'a shiojmë. Në shiojmë, pa aroma është shumë e mirë. Në përdo këtu. Shumë mirë. Edhe këtë gotën duhet. A heqim, ndërkohë, do të bëjmë gati. Kemi marrë grana. Gjatën grana padano, po? Po. Rende në kemi këtu. Po. Ndërkohë që po na zjen salca, duhet të grim granën. Edhe pjatën e servirjes ndërkohë. Si e duam pjatën e servirjes? Sa më të madhe. Sa më të madhe. Tani, ti mësole pjatën për të grirë për një gjanë, po unë e griva këtu, se jam mësuar këshu, praktike farë. Po shumë mirë, në pëlqen, sepse në fakt, edhe në shtëpi tona, në vrullë sipër, nuk është se rrim të shohim çdo mjetë. E kemi grirë, mjaftueshëm për dy racione. Kështu që në këtë moment do të hedhim pastën. Okej. Gati. Po, më duhet një kules. Për të kulluar makaronat. Ose do t'i marim kështu, nuk është problem, mos u mërzit. I marim direkt nga tengjeria? I marim direkt nga tengjeria, po. Mund të prit një sekund. Se kemi... Opa. Bravo. Duhet edhe pak uj i... Zjerjes të makaronave. Për pastën, po. He, qëfarë bashkëpunimi. Okej. Ashtu. Bukur. Unë po e spostoj edhe këtë.
gjërat që nuk na nevojiten, i heqim, hapim dhe vëndin. Atëherë, në këtë moment do të shtojmë, kemi lajmin. Po lajmi? Lajmi do të hidhet tek salca e makaronave. Dhe i jep... Atëherë, unë do të përdor gjysmën. Kësaj do të marrë pak nga lëkura, po do t'ja hedh direkt e këtu. Pak lëkur lajme dhe pak, pak lëng lajme. Dhe pak lëng lajme. Për ta bërë majose. Po. Tani me qënë se e nise për të provuar dhe makaronat, kanë zjerë, s'kanë zjerë, do të aprovosh edhe salcën ndërko, e ka kripën mjaftueshëm apo jo? Po, unë sakrifikohem, kur vjen puna për këto çështje. Ja, të... ja, dhe pak lëng lajme. Okay. Është e habitshme se sa shumë variante ka të gatimin të makaronave, me salca nga më të ndryshmet. Eksperimentohet pa fund. Mjafton një përbërës dhe ndryshon komplet shijen një recete sa do tradicionale. Okay. Më thuaj nëse duhet i shtoj krip. Është e përsosur. Okay. Do t'i shtojmë pak grana të grirë edhe pak vaj ulliri këtu. Direkt në tigan, no? Jo në pjatë? Direkt në tigan, jo në pjatë. Okay. Tani është momenti për të servirur. Atëherë. Mua më duhet një garushte. Unë po largoj disa mjeta që nuk na duhen. Ta kërkoja dhe këtë. Atëherë, afrojmë pak pjatën. Është vetëm dita e dytë dhe kam mësuar kaq shumë. Pastaj s'do kesh më nevojë për ne. E, nuk do ishte keq të ambrija asaj dite. Të thashë që do shtoj pasta. Është mjaftueshëm për dy persona. Po. Dhe kjo është mënyra më e bukur për ta vendosur në pjatë. Në pjatë. Po. Tani marrim dhe disa nga copsat e salmonit, po do t'i marrim me për ta zbukuruar këtë pirunin e vogël, po. Do ta fikim sobën? E fikim sepse kemi përfunduar, po. Me si po pres që... Ashtë ok. Atëherë, tani, do të marim një fetë limon, lajmë, në këtë rast me qënë se kemi zjedhur lajmen. Me limon, po mund të kishim edhe limon, po, sa po do thoja. Një gjethe spinaq? Jo, pepër, e kuptova nga shikimi. E katë. Dakord. Dhe një fije... Tani më shkau pak dora këtu tek... Nuk ka problem, nuk ka problem. Atëherë, mund ta vendosim. Pasta është gati. Do t'i rikujtojmë edhe njëherë të gjithë përbërësit, që na u deshëm për të realizuar këtë pjatë kaq të thjeshtë, por kaq të ushqyeshme. Atëherë, kishim pastën, si që thamë, spinaqin, morëm gjethet e spinaqit, që salca të na dilte sa më e këndshme, më e mirë. Vaj ulliri, një udhër, kishim lajmë, një kokër lajmë, që neve normalisht përdorim gjysmën dhe tjetërën mund të ruajmë të gatuajmë diçka tjetër, kishim salmonin e tymosur, edhe panën, krip, piper, normalisht që këto të dy janë të pandashme. Dhe në një kohë shumë të shkurtër, arritëm të realizojmë një pjatë që mund të shërbej dhe si vakt, le themi pjatë unike. Vakt kryesor. Vakt kryesor, po. Të cilin ne kemi zgjedhur që ta shoqërojmë edhe me një salatë
spinaq. Ndoshta shumë kohë më përpara në Shqipëri ndoshta nuk përdorej shumë spinaqi. Nuk përdorej spinaqi në sallatra. Mund t'ishte edhe e çuditshme, po të dëgjoje sallat spinaqi, sepse ngjan sikur duhet të gatuhet patjetër, por është e vërtet. Në më të shumtën vlerat e ushqyese i ka të pagatuara. I pagatuar. Po. Ja, dhe pjata e sa po realizuar është një vakt i plot, vakt kryesor, po, nëse mund të themi kështu. Edhe se, me gjithë se ti na ke sjell edhe një sugjerim tjetër, do t'jetë një recet pra salate me spinaq të freskët. Po, të pagatuar. Të pagatuar. Gatim quhet edhe ai, po është gatim në të ftohtë. Në fakt është e vërtet, po unë kujtoj që vetëm pak vite më përpara, nëse do të thoje salat me spinaq të freskët, do të vinte pak si çuditshëm. Se po, duhet... sepse nuk konsumoj spinaq i pagatuar. Ndërkohë që së fundmi kemi mësuar që vlerat maksimale ushqyese spinaqi ka pikërisht sa më pak i gatuar ose krudo i gjallë. Ne në fakt gazetarët kanë shkuar për të takuar dhe për të mbledhur të gjitha këto informacione pranë një specialisti të fushës, agronomit Hajdar Duro. Ndiqni këtë material dhe rikthehemi për të vazhduar me recetën tjetër. Duke qenë se sot po flasim për spinaqin, për këtë perime të gjelbër dhe të gjitha vlerat ushqyese që ka, sigurisht, nuk i dim edhe disa informacione shkencore të cilat sigurisht mund të na vlenë të gjithëve ne. Dhe pikërisht për këto informacione ne do të kemi në një intervistë agronomin Hajdar Duro. Zoti Duro, ashtu si e thash edhe në hyrje, sot kemi ndalur specifikisht tek spinaqi, tek vlerat ushqimore të kësaj perimeje të gjelbër, por sigurisht që është një punë, duhet thënë një rrugtim i gjatë që nga mbjellja, kultivimi i spinaqit dhe më pas për të mbërritur në tryezat tona. Cilat janë kërkesat primare, duhet thënë, kushtet dhe të cilat një spinaq të ketë cilësinë dhe shijen që ne kërkojmë në tryezat tona? Si që përmendet dhe ju, spinaqi është nga bimët e arave, më të quajnë, që bëndë, ose perimi kulturës, nga më të rëndësishmet për të gjitha vlerat e ti që ka. Spinaqi ka vlera ekonomike, ka vlera ushqyese dhe vlera kurative. Së pari njëherë është një gabimet për kushtet e të vendit tonë që ka një shtrirje në të gjithë territorin e vendit, nga Konispoli deri në veri, në Kukës e Tropoj. Dhe kjo identifikohet botanikës ose veçoritë botanike që ka kjo bim. Sepse është një bim që duron, si temperaturat e ulta shkon që duron në minus 5, minus 7 gradë Celsius, dhe në periun e verës, sidomos në kohët e fundit për varietetet e reja të spinaqit që janë krijuar, arrin që të mos farzojnë dhe të japin një bim me cilësi dhe me vlera deri në temperaturën 35 deri në 37 gradë Celsius. Vlerat ushqimore qëndrojnë sepse kjo bim e gjelbër ka një përmbajtje të lartë të kriprave të ndryshme, të fosforit, të kalciumit, të magnezit, ka përmbajtje të lartë të oligoelementëve, si që janë hekuri, bakri, zingu. Nësa për vlerat kurative, duke se ka përmbajtje të lartë të këtyre mikroelementëve, ose oligoelementëve, që u dhe në gjurë shkencore, kondikojnë shumë në përberin e gjakut, të hemoglobinës, dhe në kurime dhe disa smundje, sidomos të smundjeve të mëlçisë zezë. Zoti Duro, ne këtë intervistë po e zhvillojmë në një serë të mbyllur. Cilat janë kushtet e favorshme për mbjelljen e bimës së spinaqit? Është fusha e hapur, sera, cilat janë të kërkesat, le të themi, të tokës që kërkon kjo e fundit për spinaqin? Një nga rëndësit, një nga kushtet kryesore që thamë ne që kjo është shumë e rëndësishme, është sepse kjo bim mund të kultivohet edhe në ambient të hapur, edhe në sera. Kjo e rrit shumë avantazhin e saj, sepse gjatë periudhave të dimrit mund të quajmë sera termike, po jo me ngrohje artificiale, vetëm në rrezin e dyjet, vetëm me një plasmas, arrin që këtu të merret një sasi e konsiderueshme produkti me shpenzime më të pakta. Prandaj i tham që ka edhe vlera ekonomike, sepse kostoja e prodhimit të spinaqit e krahasuar me bimët e tjera të perimeve është shumë e ulët, sepse ai ka një cikël vegetativ shumë të shkurtër. Mund tjetë nga bimët që ka cikli më të shkurtër vegetativ. Që do të thotë që në momentin e mbjelljes, pra i duhen fakt? Nga momentin e mbjelljes farës, dhe në momentin që bëhet në këtë gjendje, në këtë fazë që është i gatshëm për të konsumuar, duhen pak ditë. Do nga 40 deri në 80 ditë. Pa.
Ndryshe ndoshta nga perimet apo produktet e tjera që mund të duan edhe muaj. Bimët e tjera, edhe që duan edhe muaj, marrim domaten që thash nga momenti i mbylljes farës deri në produktin e konsumuar, shkon deri në 7 muaj. Mos e kastravec që do deri në 3 muaj, bostani, bostanora që duan deri në 3 muaj e gjysë, po ti nxjerrës në ditë që nga mbajnë 100, 120 ditë, spinaqi thash në kushtet optimale të shërbimeve dhe zgjedhja e një kultivari të mirë dhe përdorimi të produkteve, sidomos të lëndës organike. Dhe një nga anët kryesore dhe pozitive të spinaqit, që realizohet shumë, sidomos në këtë ambient që kemi ardhur neve, është sepse këtu përdoret vetëm lëndë organike, vetëm ple organik. Gjë që është shumë e rëndësishme, pra, duhet kimikate për... këtu janë zero. Kjo pasqyron atë vlerën shumë të rëndësishme të kësaj bime. Kërkesat e tokës, cilat janë, duhet thënë edhe stinët ndoshta më të përshtatshme, temperatura e tokës, mënyra si përgatitet për para mbjelljes. Çdo bim, qoftë kjo edhe bim të arave, qoftë edhe perimi kulturë, qoftë edhe pemë frutore, kanë ekzigencat, kanë kërkesat e tyre për tokë, për ajë, për ujë, për temperaturë, edhe për element ushqyes. Spinaqi është një nga bimet që kërkon, shkon në të gjitha llojet e tokave të vendit tonë, por më e përshtatshme dhe më të mirë janë tokat me përbërje të lehtë ose argjilë oranore, u themi në gjuhën shkencore, që mbajnë lagështi dhe nuk shpërbëhen, nuk e presin kapilaritetin në ndikimin e temperaturave të larta. Pra, thënë më shkurt, në vendin tonë mund ta mbjellim gjithë llojet e tokave. Prandaj është kështu që ndonë rëndësia e thash ekonomike, sepse shfrytëzohen gjithë llojet e tokave. Spinaqi është kultura që me më pak shërbime jep më shumë rezultate më të mira. Mbillet me distanca 5 deri 7 cm fara nga fara, bima nga bima, dhe reshti nga reshti 25 deri 35 cm. Që të arrihet një prodhim i kënaqshëm, i cili shkon në 100 deri 150 kuintal për hektar ose 10 deri 15 kuintal dynymi. Një nga shërbimet kryesore të spinaqit është sigurimi i lagështisë gjatë gjithë periudhës së vegetacionit. Që do të thotë që nga momenti i mbjelljes e ka domosdoshme praninë e lagështisë. Në të kundërt nuk do të marrim atë, edhe do humbasim edhe kohën për të arritur momentin e të gatshëm për të konsumuar. Pra kujdesi është konstant gjatë gjithë. Do humbasim edhe cilësinë. Baza e ushqimit të spinaqit është lënda organike ose pleu organik. Në këto kushte është e domosdoshme ose e rekomandueshme që duke qenë se është edhe bim gjithvjetore të prodhohet, të konsumohet gjatë gjithë periudhës vitit. Tani në spinaqin ndahet në dy lloje. Llojet e spinaqit janë kultivar veror dhe kultivar dimror. Pra kemi disa lloje. Në kultivar të dimror mund të përmendin Acosta, që është San Marino, Boeing, Fënje, etj. Viroflaj, ndërsa në kultivarët veror përmendim matadorin, përmendim spika, por me gjitha të vlerat ushqyse janë pothuajse të njëjta të kultivarëve. Qëllimi dhe synimi kryesor i fermerit është nxjerrja, këto kultivar që të ketë, e një produkti cilësor. Pa. Dhe cilësor në kuptimin e spinaqit shifjet përmbajtja e vlerave ushqyse. Zoti Duro, unë të falenderoj për të gjithë informacionin e zgjeruar shkencor që na dhe lidhur me spinaqin. Ndërkohë, ne pas intervistës tonë do të zhvillojmë një tjetër intervistë për të marrë disa informacione të tjera edhe me ata që e kultivojnë spinaqin. Faleminderit ju. Ndërkohë, ne të dashur miq, tani do të afrohemi drejt fermerit, do ta shkëpusim pak momente nga puna e tij e përditshme, për të mësuar më shumë lidhur me mënyrën se si procedohet pra që në mbjellje të spinaqit dhe më pas deri në produktin final që vjen në tavolina tona. Zoti Bujar, ndjes, punë të mbarë fillimisht, ne do të shkëpusim pak momente, sepse duam të dim pak më shumë lidhur me mënyrën pra si funksionon procedimi që momenti që mbillet spinaqi dhe gjithë periudha, puna që i dedikohet pra këtij produkte. Po, fillimisht punojmë tokën, marim ple organik, përtojmë vetëm ple organik, ple në blektoris, pa. E shtrojmë tokën dhe punojmë. Pastaj e mbjellim, dhe fare, e lagim me ujë, sepse do shumë lagështirë, spinaqi dhe shumë lagështirë në kohë dhe sa të mbi,
pastaj mund t'i bëjmë në një sprekate, dy sprekate, sa për ta mbrojtur nga to fenomenet janë vrugje, kalbzimi, këto gjëra. Për sa vitesh i dedikoheni? 15 vjet. 15 vjet. Fix 15 vjet kam që merrem me bujqësi. Kam përdorur dhe sallat, po më shumë spinaq. Sa e madhe është sera ku ne ndodhemi momentalisht? Kjo është 1200 metra. 1200. Kam dhe një pjesë tjetër më poshtë, janë 1000 metra tjera. Dhe vetëm me këtë punojmë, me këtë ushqenë, me këtë gjithë. Prodhojmë spinaq, sallat. Sa është kapaciteti pra që prodhohet edhe që... I bie 10-15 kuintal për dy lëm. Marim spinaq. Dhe më pas në momentin që ju e merrni, pra është spinaqi gati për treg. Shitje, për shitje, po themi për treg. Do ta si presi sa të piqet bimë. Po. Ka një kufizim. Dhe moment e presim spinaqin, e pastrojmë, e lidhim, e rregullojmë, e lajmë dhe e çojmë gati në treg. Pra ky është proces që ndiqet i gjithë nga fermeri deri në momentin që nga momenti i mbjelljes derisa të shkojë në treg. E gjithë kjo punë ka një mund shumë, ka shumë mundim, sepse edhe tregu do malë cilësor, e do tjetë mali, do më të ketë i sy, themi ne, që da hajmë shumë sy. Të jetë edhe estetikisht i ngrënë shumë, letë themi. Jo vetëm tjetë shumë shije, tjetë cilësor, po tjetë edhe estetikisht i mirë. Sa orë në ditë i dedikoheni? Po thuj se vetëm një orë pushim të tërë orë të tjera. Kur nisë dita? Në 6:30 pjesë. Dhe kur mbaron? Në tramën e diellit, i themi. Pra janë dhe si fëmijët tuaj, duhet të thënë, kujdeseni si për fëmijët tuaj. Një lloj si për fëmijët. Që në mbjellje dhe deri në rritje. Që në mbjellje sa ta çojmë treg. Zoti Bujar, unë ju falenderoj dhe sigurisht ju uroj punë të mbarë. Faleminderit. Mirë, të dashur miq, ne do të shkëputemi, do të ndahemi në këto momente nga një nga serat këtu në urën e Beshirit, folëm gjërësisht lidhur me spinaqin, me këtë perime të gjelbër, jashtëzakonisht të domosdoshme për të gjithë ne dhe të gjitha vlerat ushqyese, ushqimore të spinaqit. Mirupafshim. Mirë, spinaqi pra gjendet në shumë territore dhe të vendit tonë dhe jemi me fat që kemi mundësinë ta mbjellim, por a di Brunilda se ne mund ta mbjellim edhe në balkonet tona ose në baçe? Në baçe do të ishte më mirë në fakt. Sigurisht mund ta mbjellim, por sasia normalisht do jetë e pakët, kështu që nuk na mjafton. Po ne mbjellim një herë, pastaj bëjmë një sallatë në vit. Kemi në fakt një tentojmë ta mbjellim një herë. Lip shumë interesant që sjell pikërisht disa udhëzime se si ju mund ta bëni pjesë të balkoneve apo baçeve tuaja. Diqeni.